Të arestuarit e mega operacionit policor Tempulli kanë dalë sot për para togave të zeza në gjukatën e Durrësit për të njohur me vlerësimet e arestimeve dhe masat e sigurisë. Televizioni Adrianet sjell pamjet ku duket që gjukata e Durrësit është blinduar gjatë ditës së sotme ku për shkak të numrit të lartë të ndaluarve, proceset e vlerësimit të masave të sigurisë kanë vijuar gjatë gjithë ditës. Ka qenë gjyqtarja Besiana Agardzenaj, e cila ka kryesuar seancat dhe ka dhënë vlerësimet për masat e sigurisë për 60 të arrestuarit e këtij operacioni. Më datat 21 dhe 22 janar, policia e Durrësit ndërmori një operacion të gjerë, gjatë të cilit u ekzekutuan 58 urdhra ndalimi nga prokuroria dhe 3 vendime aresti nga gjukata. Gjatë këtij operacioni u sekuestruan dhe një sasi e madhe lëndë narkotike, lek dhe euro, armë zjari, automjete e të tjerë.